Ndjekim zonjë Nikola. Në konferencën e kryetarëve nuk ka ndonjë kuptim, kështu që çështja i adresohet seancës për votim. Kush është pro për draft kalendarin dhe draft programin? Kundër? Miratohet? Ju njoftoj se në kuvend është depozituar kërkesa me numër protokolli 1235 datë 3/4/2024 të kryetarëve të grupeve parlamentare të Partisë Socialiste dhe të grupit parlamentar të Partisë Demokratike për ndryshimin e rendit të ditës së seancës sot me plenare datë 4/2024 ku kërkohet për të vendosur në rendin e ditës projekt ligjin për dhënje armistie. Në bazë të nenit 31.2 regulores, ku vendi merë vendim e jo më pak se 35-at e deputetve të pranishëm. Kush është pro? Për të futur në rendin e ditës amnistin. Kundër? Atëre miratohet. Po, zoti Sula. Faleminderit zonja kryetare. Un mendoj që ju jeni shkile të rregullores dhe e pa diskutim kjo gjë dhe mos përpiqeni që të jepni justifikime dhe pse ndodh një gjë e tillë. Tani të flitet për amnistin, të cilët tani nuk është se kam në thelb jam kundër amnistisë, po do duhet që të respektohet rregulloria e Kuvendit të Shqipërisë. Zonja kryetare, nuk bëhet fjalë për një projekt ligje, për një akt do si do, po bëhet fjalë për një akt, një projekt ligje shumë të rëndësishëm, siç është amnistia. Në seancën plenare të ditës së sotme, gjithë deputetët e Kuvendit të Shqipërisë nuk kanë njoftim dhe tani po marrim të njoftim në një kohë që Komisioni i Ligjeve, i cili është Komisioni i Përgjegjës, dhe ndryshimeve të cilët mund të jenë reflektuar dhe s'dim asgjë, nëse janë paraqitur amandamente, apo mundësi për paraqitur amandamente se cili deputet i Kuvendit Shqipërisë nuk e ka patur këtë mundësi dhe nuk e kanë patur njoftim as me email, as një lloj njoftimi tjetër që gjithë deputetët të dinë që sot do të ishte amnistia. Pra që do të sot, pavarësisht edhe në Komisionin e Ligjeve, ju amnistinë keni kaluar në mënyrë të njashme vetëm me votat e majorancës, pa qenë prezencë dhe opozita. Që do të sot, dhe dakordësia, nuk po themi që forcat politike nuk kanë dakord, tjetër gjë parimisht, por ama ne për nen, përsa i përket amnistisë, unë mendoj që ka për të diskutuar dhe do të ishte shumë korrekte që Komisioni i Ligjeve duhet të mblidhej. Ndoshta nuk mund të shtyhet një javë sepse mund pretendoni që ikën koha, sepse kalon një javë që presin personat për të përfituar nga amnistia, por do i bëjë me dije zonja kryetare që nuk e keni problem, sepse keni 15 muaj, një vit e gjysë, një vendim gjykatës kushtetuese ka 23 janari vitit 2023 që e runin sirtarin dhe nuk prishi punë së shtyllë javë amnistia. Kështu që unë kërkoj që urgjentisht Komisioni i Ligjeve duhet të mblidhet edhe sikur tani ose të shtyhet për javën tjetër amnistia, sepse në është kundërshtim të plot me rregulloren dhe me punimet e Kuvendit të Shqipërisë. Kuvendi e mori vendimin për të përshtuar në rendin e ditës çështjen për amnistin, ashtu sikur se është diskutuar dhe gjatë procesit vetë votimin e do të kemi për diskutim dhe amendamentet. Po, zoti Tritan Sheo.